Mirëmëngjesi goca. Ju them mirëmëngjesi këtu nga doktoresha e Zojit. Zoji sot ka vaksinën e dozës së dytë së meningokoko B. Më duket se do t'i bëjnë dhe kontrollin U6, nuk e di. Por uroj që çdo gjë të shkojë mirë. Dhe do ju informoj se si që tek do na shkoj. A do ke temperaturë, a do qaj. E ka Zoja të? E ka goqa mamit, librin. Zoji, të bëjmë gjilperën. Të bëjmë vaksinën o mam. E ka goqa ime. Ojla patushe. Jemi këtu tek doktoresha, jemi futur në dhomë, edhe po presim tani. Por ajo tha që kontrollin e U6 e bëkan kur të mbushi 1 vjeçe, do me thënë për 1 vjetor. Edhe ma ka lënë në datë 21, duket. Duhet ta shoh edhe një mirë. Atëherë kemi kontrollin tamam U6-s. Sot do bëjmë vetëm vaksinën. Vetëm kaq kemi sot për të bërë Zoj. Do që po e shqiko, mam? Me dritë. O, inshallah shkon çdo gjë mirë, o Zot. Njerëz, goca Zoj në ka shpurë të dyja këmbët, të zemra mamit. Unë se dija fare, me thënë drejtën. Ajo tha është një vaksinë, nuk e di si quhet, duhet ta shoh aty, se mora vesh mirë ato të dyja, shpejt e shpejt. Që duhet kur futesh në kopësht ose në shkollë, është e detyrueshme, domethënë. Ndërsa për meningokokon ma lanë mbas 4 javë, diçka e tillë. Kur shkoj të vizita radhe, si bie në janar. U shpirt. Zoj qau pak fare në fillim, se normale, i erdhje papritur. Qa është kjo shpim kështu? Edhe tani po ikim, do ikim edhe te farmacia më vonë, që të marrim atë paracetamolin. Unë i thash që të ma japin shurup, se nuk dua që t'ja bëj kështu anale, se i dhemb. Edhe, o zemra ime. Të shofim tani, uroj që mos t'ke temperaturë, se valla ime të dyja këmbët, inshallah. Goca, e morëm edhe shurupin e Zojit, shqyr që i dhanë shurup, sepse nuk doja që, ju a thash, nuk doja që ti jepnin ato supostët. Më mirë mendoj me shurup, se normale nuk durohet. Dhe tani, uroj shumë që mos të hipi temperatura, shpirti mami. Për momentin është shumë si e përgjumur, edhe këmbët i lëviz. Pastaj kur t'i kaloj ajo nxehtësi, atëherë kur t'i kaloj domethënë mpirja të themi, se tani do i ketë edhe si të mpita, atëherë do ta shohim ne. Jeta mamit ti, oj drita ime vogël. Po Zot, inshallah e kalon mirë. Kemi ardhur këtu te Tike Maxi dhe i kam gjetur Zojit 1-2 gjëra shumë të lezetshme dhe do shikojmë gjëra të tjera. Zoji për momentin është mirë, nuk ka temperaturë. Tani po ikim tek DM, tek DM-ja, që t'i marr Zojit pak. Do i blej Zojit një nga i qumshi për fëmijë që ja përdor kështu kur zjej tërshërën ose për ndonjë gjë tjetër, edhe do printoj edhe një letër që më duhet. Kam bler 1-2 gjëra për Zojin. Edhe 1-2 kështu bizhuteri për vete. Do va tregoj në shtëpi, po tani do futemi tek DM. Këtu do printoj këtë letrën që e kam për bebelinat e Zojit, edhe duhet t'i printoj një... Okej, sa cop, 2. Unë Zojit i marrë si ky qumshi këtu. Ku është? S'pas ka këtu? Ja marrë këtë qumshin këtu. Pas ka dhe Aptamil.
Po unë I ka marrë të Milupino. Nese. Këta I ka marrë Zojt, edhe këta do t'i marrë. Që ja përdor kur I zjej gjëra për shembull, që si për shembull tërshëra ose kur I bëj çik bukë me qumësh. Hej goca, jam në shtëpi. Tani sa po vendosa Zojën në gjumë fakt, kemi pak që kemi ardhur. Edhe kam vënë edhe gjellën në zjarr, kam bërë një gjellë me thjerza të kuqe, I kam ngrirë edhe pak patate, çik karrot, qep, edhe pak mish viçi. Edhe tani është duke zjerë. Zoj ndërkohë vura në gjumë edhe Zoj nuk ka pasur temperaturë shqyqyr Zotit deri tani. Sa po I vendosa edhe 2 patate tek kofshët, aty te pjesa ku ka bërë atë vaksinën, sepse patatja sido që tjetë nuk është se I bën keq, kështu që ja vendosa edhe. Tani duhet sistemoj edhe pa guzhinën, se normalisht kur vura gjellën e kam lënë pak rumuj se e vajta vura dhe Zoj në gjumë. Por do ju tregoj pak gjërat që ka marrë tek Tike Maxi, ato që bleva për Zojën, edhe 1-2-3 bijuteri për vete. Okej, Zoj. Kështu goca, tani t'ju tregoj, si fillim dua t'ju them që Zoj sot ka bërë duke se lëndoj do të shoj. Po qanë, si duket ka lënduar kofshët, është kthyer për mbys shpirti mamit. Zoj flesi unë për mbys, nga kjo gjë ngjajmë shumë, edhe si duket ka lënduar se e ka ngrit pak këmbën, I dhem normale, si tani fillon I del ajo e ke mpirja, shpirti. Të nxitoj t'ju tregoj këto se sot do t'jem në vëzhgim 24 orë, prandaj edhe mbram kam bërë punët edhe se e dija që si do ishte situata. Tani, Zoj ka bërë këtë vaksinën e MMR-s edhe të variçelës. Këtu në fakt këto bëhen normalisht, e dini besoj që bëhen kështu për nëse pak këto janë të detyrueshme, pak këto fëmia nuk futet në kopësht, në qerdhe, në shkollë. Edhe Zoj e bëri sot. Dikush më tha që e ka bërë pak herët, se ke ndërmend ta fusësh fëmin, unë do ta fus në qerdhe, kështu që më mirë që ja bëra. Variçela dhe MMR-ja. Ikën sot, se mendova se do bëja ato të meningokoko B, se për ata e kishim lënë. Pastaj ata e kam parë edhe meningokoko B tani doza e dytë ka ngelur mbas 4 javëve, I bie Zoj kur vim nga Shqipëria. Në janar kemi vizitën e 1 vjetorit, edhe atje besoj do e bëjnë të meningokoko B, dozën e dytë, edhe nuk e di se si a mund të bëjnë dhe të 1 vjetorit aty direkte, se di a bëhen të dyja. Uroj që Zoj t'jetë mirë normalisht, se nëse nuk është mirë, normalisht do ja shty. Por nëse është mirë, kam për t'ja bërë. Dhe këtë radhë, I kërkova asaj doktoreshës që të më japi këtë shurup, sepse është më mirë, edhe më pak e dhimbshme për pjesën që pse ta bëjmë në mënyrë anale, ajo qanë, edhe më dha këtë shurupin. Unë se kam pa fare se qa ka branda me të drejtën, ja ku që nga shurupi. Edhe kjo me mililitra, se sa. Okej. Që t'ja futesh në gojë. Sa mirë që e ka edhe këtaja, ja jep direkt në gojë, se është nevoja me lugë, për shembull. Okej, super. Edhe këtu keni edhe këtu është shpjeguar për vjeçët peshën gjitha sa duhet. Zoji është 11 muajshe, 2.5 thot, ose 50 mg. Okej. Uroj që mos ketë nevojë për këtë, se nuk dua që t'i jepi temperatura, o zot, inshallah jo. Edhe kjo është edhe për temperaturë, edhe për dhimbje. Unë e pyeta ataja dhe se thash, mund të ketë dhimbje, por nuk ka temperaturë, mund t'ja përdor, po tha, se kisha frikë se mos I ulet temperatura shumë pastaj. Jo, tha, nuk dikon. Nëse ka dhimbje, do veproj për dhimbjen. Nëse ka
Temperaturë për temperaturën ose të dyja për të dyja. Okej, thash në rregull. Tani vazhdojmë me çfarë ka marrë te TK Maxi. I ka marrë Zorit këta i bleva. E kisha parë dhe herë tjetër, po sot më mbush mendja për t'ia bler. Do ja vesh ato ditët kur të afrohen festat më shumë, domethënë se tani e di që ajo do ta bëj pis, sado që mundohesh ti vesh përpara se çdo lloj gjë që ti vesh ti, ajo do ta bëj pis. Do e gjej mënyrën si ta bëj pis, kështu që unë do ja vesh ato ditët. Nëse s'mbushet mendja për të vesh dhe një ditë më përpara. Ose mund të veshim kur të vitezja me 24 ta maj për... Edhe pse për Krishtlindje ajo ka atë My First Christmas, ajo është e holl, por nuk e di të shohim. I mora këtë, kjo ishte vetëm 6 euro. I mora një kostum, Zoit, këtë tillë, mbrapa ka kështu këta që lexon New York, me moll, edhe tek tutat është kjo në yca këtu. Ky ishte, sa ishte ky? 15 euro. Ka dhe këta fjongon me 3 pjesë. Dhe është goxha i ngrohtë, nuk është nga i shumë i trash, por është okay, se ja vesh edhe me një palgeta poshtë. Je mirë. Ngjyra e lezetshme. Unë Zoit i kam hedhë një 2 triko me thënë drejtën se i ka bërë me njolla, edhe kur ja bëj me aqe ja heq edhe ngjyrën, edhe kështu që i kam parë që i bëni dhe me atë, si quhet ajo, është një ilaç që thonë që i bëje, do me thënë spërkatet e njolla dhe futet direkte për ta larë lavatriçe, e kam bërë dhe ata gjë dhe prap nuk hiqet. Nejse, tem tjetër kjo. Shikoni pak këtë kostumin, nuk e di unë për këtë kostumin, që ka kështu. U maroj, shikoni pak, është shumë i bukur. Dhe ky është pak më i trash, shikoni? Shikoni pak këtë detajin këtu. Këtu. Shikoni pak, ka edhe bebin e vet kjo. O, sa bukur. Dhe ky ishte vetëm 10 euro. Nuk e di domethënë. Vetëm 10 euro goca. Nga 38 që ka qenë çmimi real thon këta nejse. Edhe këtu ka këtë, edhe tutat po ashtu janë me push, sepse unë shikoj kostume aty te TK Maxi për Zojnë, por qëllojnë shumica që janë trikoja është e trash, tutat qëllojnë më të holla. Po pse i bëni kështu tutat gjithmonë më të holla? Nuk e di domethënë, se kam kuptu kur këtë pse, por nejse. Të heq të ngjitsin, sepse njëherë që kam harruar ta heq te një pal pantallona të Zoit, tuta, ai sikur u ngjit shumë aty dhe u bë si njoll. Dhe kështu që unë duhet ta heq. Këta e ka lujt Zoj, se e ka fut pak në gojë ajo, se Zoj vdes t'i fusi gjërat në gojë si fëmijët, edhe sa herë që shkojmë te TK Maxi, i kap ato letrat e këto çmimeve, i tërheq, i fut në gojë. Drita mamit vet. Ja, edhe këta shikoni juve, është ngjitur shumë pak. Edhe po mendoja, unë për shembull, unë i kam marrë Zoit shumë robe dhe në Primark, Zoj ka robe të Primarkut akoma, por kam vënë në re që sa më shumë rritet, edhe robet e Primarkut, sa më të mëdhaja në moshë që janë, sikur po shaliten më shumë, goca, nuk e di. Edhe, nëse unë këtu i gjej me çmim paka shumë njësoj, pse të shkoj t'i marr atje, kur këtu është pak materiali më i mirë, nuk po themi që ndoshta është material super, po më i mirë se ai është. Sepse kam parë edhe të caja, isha dje, ishin shtrenjtë, me thënë drejtën. Tani unë, pse ti marr 20 euro, 30 euro një kostum, kur ajo do ta bëj pjesë ose ku e di unë do rritet. Kështu që më mirë marrim këto që janë çik më të pranueshme në çmim, të themi. Se nuk kemi të pasur. Ja, kjo është shumë i bukur ky kostumi. Këto, tani, okay, ty tregoj të këto që kam marrë për vete. Unë kam marrë bijuteri, o zot sa bijuteri kam edhe nuk e di pse, jam i fiksuar. Keni parasysh, jeni të fiksuar, doni t'i keni aty t'i shikoni, harroni t'i vendosni, ja, shiko si dalun. Kam marrë këto, të cilat ishin vetëm 8 euro dhe thash, okay, hajtë. Se kështu, më pëlqejnë më shumë këto bijuteri që janë kështu rreth.
Dhe janë kështu thot 18 gold platin, do me thënë që nuk nxjihen. Unë nuk e di, ndonjëherë më nxjihen, ndonjëherë nuk më nxjihen, se kam edhe bijuteritë e tjera që prandaj them, po si kjo, po e kësaj markës, këto ishin 10 euro dhe këtu janë 3 palë. Janë bukura, mua më pëlqejnë. Edhe këto rrethore, vetëm se ndryshojnë pak. Janë shumë të lezetshme, mua më pëlqejnë shumë. Dhe tjetër gjë që mora është një unaz. Shikojni pak sa e bukur që është kjo unaza. Kjo është një super unaz. Pse vetëm shoqja ime do blinte unaz? Kjo është super unaz dhe unë nuk e di, unë jam shumë e fiksuar mbas goldit. Edhe e mora gold. Ta vendosim një herë. Këtu nuk më bën, e di. As këtu, unë e mora për këtu, kur të heq këtë. Ose mund ta majmë edhe te kjo dora tjetër. Po këtu nuk e di, si jam su ta majtem, të mbaj gjërat e majta, edhe pse u dukur ka bukur dhe këtu. Dale një herë. Shumë e bukur është për zotin, shikojni goca. Është shumë e bukur. Është pak e rëndë, jo shumë, po pak. Më rika pak e lirë mua kjo. Thua do nuk futet këtu. Nejse, unë për këtu e mora dhe këtu do ta mbaj. Bëni gabime do bam. Do gjuaj. Këta ja kalojmë këtej te dora tjetër. Ja. O zot me këto thojnë tonë. Nejse. Ideja do me thënë. Por që më pëlqen shumë. Tau. Dhe këto ishin gjëra që blem. Mora dhe një qumësh bebesh që u thash, për Zoin, që e përdor kur unë i zjej tërshërën, për shembull që mund t'ja bëj me fruta, ose kur ja bëj dhe ndonjë perime, ose nëse i bëj buk me qumësht, se Zoja pëlqen e ha, edhe i marr pak qumësht të bebesh, se tani unë nuk kam shumë qumësht, edhe për të bërë ato. Nejse. Harxuam ca lek sot, por rëndësi ka shëndeti. Nuk e di do me thënë, unë sa herë që dal tani, me vërtet që ka kjo, i kuptoj tani ato mamat që blejnë vetëm për beben, do me thënë, dhe për veten, as nuk shikojnë me, unë sa shkoj atje te Tike Maxi, kudo që shkoj direkte te bebat. Shkoj direkte te ato të bebave edhe shikoj për Zoin. Pasaj na fundi kështu vetë kur kujtohem. Pash edhe një triko që ishte kështu e kuqe për tani për këtë sezonin e festave, por nuk e mora me thënë drejtën. Tash unë se i mbaj shumë këto të festave, robat e festave, kështu veshjet e festave, këtë diona. Edhe e lash. Kam kostum me gjumi që i kam marrë, edhe do t'i veshim, kisme do bëjmë në i foto, kështu të lezetshme, familjare, si për herë të parë, do me thënë, Krishtlindjet së bashku, edhe të shohim do bëjmë disa foto, pastaj unë kam edhe një fustan tjetër që është si vishnje, kam nxjerr, nuk e dija e kam bërë video këtu apo jo, po në TikTok po, edhe me atë mund bëj disa foto dhe veç me Zoin. Shohim, kismet, tani ta mbyll pak unë, sepse duhet të rregulloj gjërat e tjera, sistemoj disa gjëra, pasi shqyr që kam Zoin në gjumë, se pastaj zgjohet ajo edhe duhet të rri me ata, normale. Duhet të rri me ata, po o zot, inshallah rri në gjumë, qik flej, qik të qetësohet, edhe të shkoj çdo gjë mirë. Do ju azhërnoj më vonë, se si do shkoj kjo pjesa e temperaturës, inshallah nuk ka e vaksinës, do me thënë. Dhe jam kurioze, më lini komentet e juaja për vaksinat e bebave që keni bërë, do me thënë, kur ja u keni bërë, a kam pas temperaturë, si ja kanë kaluar, do me thënë, do një këshill, do një gjë kështu, se jemi presim, jo për gjë. Kaq. Sa po erdhi Iliri goca, edhe na ka sjell mjalt.
mjalt bio, e kishte bler tek një shoku i tij, nuk e di se nga e merr ai nëse, por thash bio. Unë do ta provoj një herë, ma hapi një herë ta provoj. Duke se unë dita dalloj shumë këta, që ka shumë e ndryrë. Ja. Okej. Ndihet dallimi. Vedi, i mirë duket. Tani po më tregonte Iliri një fakt që nuk e di nëse e dini ju, por besoj se e dini që mjaltin duhet ta lë 12 orë, pastaj ta provoj për shijen që ta ndjej. Domethënë është i mirë, ja vlen apo jo, sepse ka qenë në lëvizje. Edhe duhet rri 12 orë kështu. Nuk e di këtë gjë. Sa do rosh do më thosh. Ju e dini të? Më tregoni pak. Okej. Besoj se mbylla mirë. Edhe do ta lëm kështu. Ne këtë zakonisht e bëjmë me, kam thënë edhe një herë, me ujë, me limon, i hedhim mjalt, në momentin që e shikojmë që si jemi mirë, dhe është super mirë kështu. Ose mund ta bësh edhe me arra, edhe me arra është shumë mirë çdo mëngjes. Edhe unë nuk e se jam shumë tip i fiksuar me mjalti, nuk jam tip mjalti, me thënë drejtën, unë nuk e se konsumoj shumë. Ndoj një herë, ja, tani për shembull kur e mendoj me gjallë, o zot, do shkonte super. Por jo, nuk duhet të ham shumë mjalt. Edhe kështu. Vetëm babin do kjo. Oh, ikite babi goqa. Digim të marketi? Digim të supermarketi. Është karta e autobusit. Që ta gënjezojnë, po qante rrugës kur erdhëm. Ne do ikim të supermarketi, do blejmë gjana, do blejmë gjëra. Unë do vesh këto. Kam për më kollaj. Shiko, kapi se do martona. Hec. E mandot. Mi streqe ti. U knaqe me? Ti. Për vez nuk keni nevoj. Roca, sa po erdhëm në shtëpi nga supermarketi dhe të bëj një haul të vogël se ju që jeni këtu paktën YouTube, me sa kam në reuni keni qef këto videot kështu. S'po flas për ato të TikTok-ut, se ato fillojnë, po pse I publikoni ju ushqimet? Se ka njerëz që nuk kanë të hanë. E dini ju këto gjërat shumë. Nejse, kam marrë 2 spinach, sepse ishin në ofertë, prit ku e kam se kam këtu. Spinaci ishte 500 gram, spinaci nga 2 euro, po, nga 2 euro, do më thëmë 500 gram, bje 4 euro kilja. Unë kam marrë 2 spinac, që kam bërë 3,99 euro. Thash pse jo, I mora, se ndoshta nesër kemi miq për darkë, edhe thash bëjmë një byrek me atë shoqen time. E di ajo. Po erdhi ajo se Iliri do ikën në Shqipëri. Kam marrë 2 patatina që ti kemi. Po çka kam bërë? Me uthull. Po jo në kam nafta. Po ta hapi e kot. Qa bëra unë? Ha? Kam marrë patatina me uthull. Me uthull. Unë nuk e du.
marrë mirë të paktën. Sa i natë më vjen, së nuk e vurare mirë unë. Nese i këtë. Boronica. Më shumë i përdor për Zorin, se nuk i hapet. Kishte dalë si këto të Lidli, baklava. Se di si do jenë. Po që se rezistoj edhe nuk i hap sot. Për nesër. Ka marrë qumësht. Se Iliri do ikin Shqipëri një 2 ditë edhe të sigurohem unë këto 2 ditë që s'është ai me qumësht. Se unë e pi dhe gjatë ditës. Jo vendoj një cappuccino, jo kështu që e pi me atë kolagjenin. E kështu do me thënë, prap ka kohë, në datë 24 s'ka dojnë. 2 kefir, 1 panine, dhe kam marrë dhe patate, se nuk isha aty. Patatet ishin lirë me thënë drejtën, këto janë 3 kile, sa ishte me 50 ca cent duket, aqë është dhe, nejse 80, nuk e di. Këto ishin goca, dhe këto kanë kushtuar 39,54. Po, kam edhe një, i morëm Zojt që ka bërë shumë, do me thënë, shumë 10 euro, një kukull, se po mos t'ishe kukla, do bënin 30 euro. Mirë, nuk është se është keq, se ta mendosh që kemi marrë spinaqi, që spinaqi ka bërë gati 4 euro spinaqi. Jo 3 euro boronicat, jo 4 euro baklavaja, këto tjerat pasaj. Edhe qumshi 50 cak, kështu që është okej. Mendoj se është okej. Tani, duhet t'i rregulloj këto, t'i fus, t'i sistemoj. Edhe të shikojmë të hamdarkën, atë shojmë që do bëjmë tani.